Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam e caktoi Ebu Bekrin radiallahu anhu ti printe njerëzve në namaz duke qenë ai prezent në sëmundjen e vdekjes së tij. Në një hadith Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam ka thënë: nëse në një anë të peshores do të vendoset imani i Ebu Bekrit dhe në anën tjetër do të vendoset imani i gjithë umetit tim, do të rëndonte imani i Ebu Bekrit. Amr ibn As radiallahu anhu njëherë e pyet Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam: o i dërguari Allahut, kush është njeriu më i dashur tek ty? Profeti sallallahu alaihi wasallam i thot: Aisha, pra vajza e Ebu Bekrit. O i dërguari Allahut, po nga burrat, kush është njeriu më i dashur? Profeti sallallahu alaihi wasallam i përgjigj: babai i saj, pra Ebu Bekri. Ebu Bekri radiallahu anhu ka marr pjesë në të gjitha luftat që ka bërë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ebu Bekri radiallahu anhu ishte një kalorës, ishte një trim. Ebu Bekri radiallahu anhu ishte një njeri i madh i cili tregon të vendosmëri në momente kritike, në momente sprovash dhe në momente dhimbjesh. Ebu Bekri radiallahu anhu kishte një bindje të jashtëzakonshme ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala, një mbështetje të jashtëzakonshme ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Ndërsa Ebu Bekri radiallahu anhu, ky njeri i madh i tha: wallahi, betohemi në Allahun se nuk dua që ta nis drejtimin e muslimanëve duke e kundërshtuar dëshirën e profetit. Do ta vënë në vend dëshirën e profetit, do ta nis ushtrinë e Usame ibn Zeidit dhe do të qëndroj në Medinë e do ta ruaj atë qofsha dhe i vetëm. E le të ndodhë që të ndodhë me ne, familjet tona. Profeti sallallahu alaihi wasallam e caktoi, sikur tham, Ebu Bekrin, prinsin e muslimanëve në namaz, sa që disa nga sahabët në momentin e zgjedhjes halifes than: a nuk jemi të kënaqur ne të zgjedhim për dynjan ton atë që i dërguari Allahut zgjodhi për ahiretin ton, pra atë i cili na drejtoi për çështjen e ahiretit, që është namazi? A nuk pëlqejmë ne ta marrim si drejtues për çështjen e dynjas ton? Sa herë që dërgonte Ebu Bekri radiallahu anhu ushtri, shkruante mesazhe ku t'ua çonte këtyre njerëzve tek të cilët shkonin ushtritë e Ebu Bekrit radiallahu anhu, në mënyrë që të mos u bëje atyre padrejsi, në mënyrë që të mos ziheshin në pabesim. Madje qëllimi i Ebu Bekrit radiallahu anhu nuk ishte luftimi i tyre, por kthimi i tyre në fenë Allahu subhanahu wa ta'ala. Ebu Bekri radiallahu anhu vdiq 2 vjet pasi mori khilafetin. Vdiq në një mosh me profetin sallallahu alaihi wasallam, 63 vjeç. Dhe sahabët radiallahu anhu e varrosën Ebu Bekrin radiallahu anhu për bri profetit sallallahu alaihi wasallam.